I njohur për veprat e tij të mira dhe humanitare, pak kush e di që Sinan Idrizi ka dhënë një kontribut të madh dhe në heshtje të plot për rikthimin në shtëpitë e Evës, e cila për 12 vite kishte mbetur në kampet e Siris, historie së cilës tronditi opinionin publik. Emisioni Fix Fare në Top Channel solli mbrëmjen e të martës të 17 shkurtit, një rrëfim thellësisht prekës të Gjenatan Drejgjonit, i cili tregon betejën 12 vjeçare për të shpëtuar mbesën e tij, Eva Dumani, nga kampi famkeq Al Hol në Siri, teksa rrëfej me emocione dhe lot në sy. Ai thot se familjarisht i është mirënjohës për jetë Sinan Idrizit, që bëri të mundur që vogëlushja Eva të rikthej në shtëpi pranë familjarëve të saj. Drejgjoni thekson se nëse nuk do t'ishte ndërhyrja e biznesmenit të njohur vlonjat, vajza nuk do t'ishte bashkuar dot me familjen. Mes lotësh, ai rrëfen përpjekjet e panumërta për të hyrë në Siri përmes Turqisë, 12 tentativa në pika kufitare, rrezikun e arrestimit dhe momentin kur Eva i tha se kishte vetëm oriz dhe vaj për një muaj. Ishte ai çast që e bëri të vendoste, nuk do të dorëzoj kur. Një histori sakrifice, dhimbje dhe force, ku përfshihet edhe humbja tragjike e gjyshes së Evës, e cila ndroi jetë në kamp pasi kishte shkuar për të shpëtuar niprit. Por Zoti do të dërgonte pranë tyre njeriun që do të vendoste zemrën, shpirtin dhe sakrificën, Sinan Idrizin, për të shpëtuar erën e pafajshme. E bëri lidhje me Sinanin, so Sinanin personalisht vetë nuk e njihja, dhe me qenë se mje Petrasja e falenderoj me nuk gjej fjalë falenderose në fjalorin shqip, nuk di se çfarë fjalë gjej për ta, po falenderimet pa kufi mirënjohje për jetë. Do më kishte dalë situata jashtë parashikimeve dhe mund të përfundonim edhe unë, edhe nipi, edhe familja që na mbajti, po edhe Eva mund të përfundonim ndoshta në muja në Gjo në burg. Dhe ishte ndërhyrja e Sinanit që ne na mundsoi për të kthyer në shtëpi. Ai ishte kaq e traumatizuar që në momentin kur hypi në makinë atje nga Sallkini, edhe derisa erdhin kufi që bën fotografinë e fundit që e lanë të misht aty dhe pastaj ka lëvizur makina njëra pas tjetrës derisa ka kalu kufi. Këto makinat ju ndërkohë i njihnit, ishit ju që i kishit çuar? Ishte pjesa e organizimit për ta nxjerrë. Pjesa që organizuar që do ta nxjerrnin te kufirit tonë. Sinan Idrizi, njeriu që mirësiti bën heshtje dhe pabuj, kështu bëri edhe për historinë prekëse të Evës, duke shpëtuar atë nga kampet e Siris, por si për koincidencë, historia rrëfyer nga daja i Evës, që zbuloi edhe emrin e Sinan Idrizit, vjen në prag të muajit të madhërisëm të Ramazanit, pasi biznesmeni i njohur vlonjat, njeriu i thjeshtë dhe me zemër të madhe, është besimtar i devotshëm dhe shpesh në jetë shumë gjëra janë edhe të shkruara nga Zoti. Ashtu si fati i Evës, Sinan Idrizi prej vitesh vijon të kontribuojë për njerëzit të Vlorën, pa zhurmë me reklam, por me dashuri dhe respekt, jo vetëm duke ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë, por edhe duke zhvilluar arsimin, sportin dhe gjallëruar jetën kulturore dhe artistike. Ky është Sinan Idrizi, njeriu që mirësit i bën në heshtje.